Στο εν φύτνετ εδώ μας ο λέω τον δέρσο να άκρη ζαμάν. Κάθε πεγαμέρι ο λόγος τρεγόνσε. Να άκρη ζαμάν ατό το τσίλε τι παρμπόν φέες ο λόγος γιαν πακ. Δεν είσαι πεγαμέρι ο λόγος θα γιαν γιαμπαντζή. Γιαν το γουαϊν μέσα είναι σωσρίς. Μέρ που πεγαμέρι ο λόγος του λούτ παρτώ δε θα τούμπα λίλ γουραμπά. Ilum tatin veche yan tahua yabanjin, mesin e shoqris, mesin e familjes, mesin e fisit dhe kabilës. Tha një Rasul Allah, kush janë këto gurabë? Tha pejgamberi Allah, ndëgjone këta ditë, tha janë njerëzit pak, janë njerëzit të mirë pak, në mesin e njerëzve të këshish shumë. Ato që i bojnë Allah gjuna janë shumë, ndërsa ato që i bojnë Allah të ibadet janë pak. Për këtë arsye, tha pejgamberi Allah, të bani durim, se ka me orë pas juve janë disa ditë që cilët ai që i përmbohet fesë Allah, a si kur me mojt një shkëndiz jarmi në to në dorën e ti. Dhe thë për amere Allah, mirë për përgëzoni ato, të cilët i përmbohet fesë Allah në këtë zaman, se kanë shpërblimin sa 50, thë një Rasul Allah, sa 50 nga ato, apo sa 50 nga ne, thë për amere Allah, sa 50 nga jo, pra shpërblimin në kohën kur njërës e praktisin fesë Allah. Ato që i përmbohen fesë Allahut e kanë shpërblimin sa 50 nga shokët e pejgamberit Allahut. Dhe e pyetën pejgamberin Allahut dhe i thanë ja Rasulullah, përse ndodh që shumë fishohet shpërblimit e to? Tha për çkak se ato do të jetojnë me një zaman që s'ka kush që i ndihmon që ta praktikojnë fen. Po njerëzit janë ata që akuzojnë dhe ofendojnë dhe e largojnë nga feja Allahut. Ndërsa ju jeni me një zaman që ju përkrojnë çdo kush, pra shoqëria ju ofendon nëse nuk e praktikon fen Allahut. Para ta shumë fishohet shpërblimi vletën zderëshëm vetëm këtë zaman, kur feja Allahut Abbas dhe Wajel bot jaban gji në mesin e muslimanve. Para ta vazhdojnë gjithashtu fitnet zmadhohen nga se, vletën zderëshëm ndryshon edhe çështja e parimit të njerëzve. Njerëzit në atë kohë leksprovave, njerëzit fillojnë të i vlerësojnë ata të cilët bojnë shprenime në sipërfaqen e tokës. Do gjerë këta ditë që e së transmiton Imam Ahmedin Muslidin e ti nga e Borejrë, që do të pejgamberi Allahut se jeti ala nasi sanawatun khadda'at. Keni me përjetu disa vite mashtruese, cire gjanë këto vite mashtrues. Dhe pse tha pejgamberi Allahut vetëm vite mashtrues, për shkak se këto nuk kanë mundësi të vazhdojnë den ditën e kiamet. Nuk kanë mundësi ata të të keverisin deri kur dojnë ata. Mirë për ato qeverisin deri në atë kohë kur donë Allah. Pa të thë pejgamberi Allahut se në watën khadat, vite mashtruese. Dhe pejgamberi Allahut në i dha një shembol se, si që janë vitet mashtruese, ju sa dhe kofi al-kedhib, i besohet gënjeshtarit. I besohet gënjeshtarit. Ua ju këtë dhe bofi asadik për në gënjeshtrohet besnik. Ua ju emme në fi al-kaj, i besohet tradhtarit. Dhe konsidrohet tradhtar besniku dhe tha pejgamberi Allahut o jetë kelle bufi emrin nasi ruaj bidah. Folin për çështjen e umetit njerëz ruaj bidah. Në këtë ditë pejgamberi Allahut i tha ruaj bidah. E pyetën pejgamberin Allahut dhe i than ja Rasulullah, çka janë ruaj bidah? Tha rajulu tafi yetekellemu fi amri al-am. Njeriu me papesh përpiqet të ta zgjidh problemin e umetit. Pra dhe dhe ndërëtëm shtohen sprovat në akri zaman, nga se nuk ke për kras të cilët të ndimojnë me majtë fejnë Allah. E ma shumë shtohen kur thot pejgamberi Allah, se doza e sprova fillon të shtohet për çdo ditë edhe ma shumë. Kështu transmeton Enes ibni Malik, kur erdhen dhe u ankuan për zulumin e haxhaxhit, tha Enes ibni Malik, bani sabër dhe pak nuk me fejnë Allah, nga se kam dëgju pejgamberi Allah, se nuk ven një ditë, vetëm se ma e vështirë, dhe sprovat më të mëdha se ajo ditë që e keni lonë pas jush. Pas ta i tha pejgamberi Allah, na tregoj se sa stërmëdhohen sprovat, deri sa i konsidoj sprovat të mëdha si kur valet e detit.